Dashuria është ndjenja më sublime e cila lidh përjetësisht dy persona. Por unë sot kam vendosur të pyes shqiptarët. A dashurojnë ata dhe kanë dashuruar më shumë në atë kohë apo sot? E zbulojmë bashkë. Tregosh pak, a ke dashuruar ndonjëherë? Yes, my man. Dikur ka qenë dashuria më e pastër apo është tani kohë të sotshme? Më e pastër atë. Ka qenë më e pastër atë. Sigur jam bërë më materialist të drejtë të sotshme. Ka qenë më shumë. Atëherë ka qenë gjë. Me çfarë gënjeje gocat në atë kohë? Kam bërë çata të vogla. Me çfarë? Po shemë ishe më të vogël. Po do t'u jep një dhuratë, një milion t'jash. Që ju bëjë dhuratë, një shumë? Një fostan, një milion. Fostan, e? Sa për një kërë? Tani zbëjmë, mo. Ka i ka e lëshën për në dhejë. Sigurisht! Më bukur atëherë, po tani? Qdo ko ka të vetën? Jo. Jo? Po ti? Jo. Jo. E shuruar në dojnje? Jo. Do më thuash kur ke dashuru për herë të parë? Ku dim që ne me çash, ku dim që është dashuria, ku dim që ne? Po pse si se di ç'është dashuria? Ai i martuar. Nuk e di, ai i martuar apo jo? Po e martuar, ti. I martuar? Ti i martuar, martuar. Ja. Më tregosh pak ke dashuruar ndonjëherë? Një herë. Unë si ndonjëherë. Po normal është, jam apo disa herë. Po ku diun, edhe disa herë nota, po sa kam pa. Sa ka unë këtë duke? Po një do më thua është edhe një sekret, do më thënë, ka qenë dashuria më e bukur në atë kohë, apo tani, më e pastër? Valej... Më e sinqerë. Ma mirë ka qenë atë kohë. Po pëse në atë kohë, e dhe sot ka qenë në rinjë të rinjë? Dashurin, sot dashurin të rinjë për i shëthlajqe. Pruar ndo një herë? Po, po. Po? Po. Keni dashuruar ndo një herë? Jo, në drejtën jo. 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 Po ti ke dashuruar ndonjëherë? Asnjëherë. Asnjëherë.